Halime Krasniqi është një 91 vjeçare nga Drenica, e cila që në moshën 14 vjeç ka nisur zanatin e trashëguar nga nëna e saj, që të lë 7 zangrat. E ëma e ka mësuar që 8 vjeçe, por ka nisur ta praktikoj më vonë. Tek nën Halimja shkojnë shqiptarët nga të gjitha trojet shqiptare dhe jo vetëm, madje edhe të huajt. Nuk ka bërë kur aborte, përjashtohen rastet kur fëmia ka ndruar jetë palindur. Në kohën e luftës ka ndihmuar shumë gra për të sjellë në jetë fëmijët.